Përshëndetje! Mirë se po takohemi përsëri në emisionin Bota Jon, si çdo të diele ku tjetër, vetëm në DTV, për ju fëmijë në orën 11, që të keni një diele sa më relaksuese, sa më argëtuese. Si që po e shini sot, nuk janë vetë, kanë ardhur fëmijat në nxënësat e shkollës, Zenel Hajdini në Vranjevs, që të jenë me ne dhe me ju andaj ekrani. Pa tjetër se do të shfaqen disa pika muzikore, pra kori është këto i shkollës së bashku me arsimtaren e tyre, Liria Haxhial, e cila ka shfaqur dëshirën që fëmijat, nxënësat e saj, të jenë këto. Unë po tham fëmijë sepse emisioni është i fëmijëve, por fëmijët janë deri në moshën 18, andaj dhe ju më së prekni. Shkojmë me pikën e parë të përgatitur nga arsimtarja me korin e shkollës Zenel Hajdini. Dëgjuam një këngë nga kori i shkollës Zenel Hajdini. Ishte kënga Asa Manë Trënda Fili Qelës. Përshëndetje arsimtare. Përshëndetje Blerina. Mirë se ke ardhur. Mirë se ju gjetëm në emisionin Bota Jon. Faleminderit që ke ardhur sot me korin tënd. Të japësh pika shumë të vlefshme, këngë popullore. Sepse kemi nevojë të dëgjojmë edhe muzikë të tillë. Na trego pak për korin tënë, që sa ke fillu me punu me këtë korë, dhe sa antarë janë, gjithsej që ka punoni ma shumë? Fillimisht, dua t'i përshëndes të gjithë fëmijët të cilët po na ndjekin në këto momente. Jemi nga shkolla Zenel Hajdini, unë jam si mdhënëse muzikës në këtë shkollë. Tashë 5 muaj jam pjesë e kësaj shkolle dhe ne ca po kam filluar punën edhe e kam formuar korin dhe kemi filluar me ushtrime dhe përgatitje tona qoftë për programe të ndryshme, për festa të saktuara apo dhe për paraqitje televizive. Unë të përgëzoj për punën që e ke bo, për brenda 5 muajve ke arrit me bo punë shumë të mirë, sepse unë përshop në zanësat e tu dhe në emisionet e tjera apo merë pjesë. Kështu që të lumët për punën dhe për gjithë këtë vullnet dhe për prezentimin e fëmijëve. Falim dhe shumë Lirina, në fakt vullnet e jemi janë gjithë këta nëzënës që janë sot këtu me mua, përshkak që përkushtimi tyre, entuziasmi dhe ardhja tyre i pas mësimit më kanë shtyre dhe më shumë të përkushtum dhe të angazhum, si dhe të japë maksimumin tim që ata sot të jenë këto edhe si që e përmende dhe ti që e kanë qimë pjesmares edhe në storjet të ndryshme në televizionet e tjera. Më bëmë jam mirë shumë që vazhdimisht edhe në zonësat janë aktive dhe po shfaqet në puna e tyre, si duket kjo është pjesë jashtë kurikulare, këndimi i korit. Në fakt, është nuk adër të lëndës të muzikës, por e realizojmë pas së mbarimit të mësimit. Normal, për mos me ju nxirë në zënzve edhe mungesa gjatë lëndëve të tjera, pranda i vinë pas mësimit, zakonisht ushtrojmë prej orës 2, ndonjëherë varësisht dikush prej nxënzve kanë angazhimet të tjera, fillojmë prej orës 4, por zakonisht
gjithmonë ushtrojmë së bashku edhe qëndrojnë deri atëherë kur ne shohim të arsyeshme që duhet të qëndrojmë dhe të ushtrojmë që të jemi të gatshëm të paraqitemi para publikut. Tash edhe unë fillova me undi se jam nërë të mësimit. Sa jeni këtu? 18 janë. Janë 18 pjesë e korit të shkollës. I kemi edhe grupet të tjera. I kemi grupin e pianistëve që janë 12 nxënës. Në gjithë shkollën, a? Po, në fakt janë vetëm nxënës të klasës së 9. I kam përfshirë vetëm nxënësit e klasës së 9 sepse tash më së fundi është krijuar, edhe të gjithë prej tyre janë shumë të interesuar, vinë rregullisht në ushtrime. Ndër të tjera kemi edhe grupin e valltarëve. Si dhe e kemi grupin e solokëngëtarëve ku nxënësit më të talentuar apo ata të cilët kanë këndim të bukur janë në pikat solistike. Mirë, normalisht gjithë fëmijët këto këndojnë bukur, por që këto program na keni sjellur pika solistike? E kemi edhe një pikë solistike, por që sot kemi zgjedhur që të këndojmë vetëm me korin. Ah, të gjithë së bashku sa dëshironi. Por kemi të përgatitur edhe pika solistike. Cilat mosha dhe klasa? Jam prej klasës e 5 deri në klasën e 9. Faktikisht, Ari është në zënës i klasës e 5, që tash më së fundi është bashkangjitur të kori. Normalisht i kemi pasur vetëm prej 6 deri në 9, aty ku edhe unë e japë mësim, por duke par talentin e Arit, atëherë i kemi japë hapsirë dhe mundësi që të bashkangjitit të kori. Shumë mirë. Ari, ty të pëlqen me këndu? Po, më pëlqen shumë me këndu. A dhe me këndu kështu vetë, të që ka e një pjesë të vogël, unë po du me ndëgju zërin të ndë me që e ceku arsimtarja, si t'je i fundit që t'kanë marë në karë. Hajde vetëm një pjesë të vogël të shkurt. Ok, pe këndoj këngën Asamanin, veç strofën e parë. Hajde veç pak. Asaman o të rënda fili qeles, në ty bilbili po këndon. Asaman o të rënda fili qeles, në ty bilbili po këndon. Dhe vajza si lule pran verës, këngën të ndë po dëqon. Dhe vajza si lule pran verës, këngën të ndë po dëgjon. Qëfar zërit, më rekullu shumë ke, a dëshiran të ardhmen me këndu? Po. Në me thanë, dëshiran me o basë e lëfëngëtar. Edhe arës më të arjat, kam e të ndimu po besoj. Pa tjetër që po. Që me punu në këtë drejtim, sa ma shumë dhe mjë përkushtu që ti të zgjedhësh profesion të ashëm muzike. Shpresoj që se cili prej këty në nëzëndve që janë këto të vazhdojnë rrugën e muzikës. A, do me thonë të gjithë po dani me u bo muzicient? Po. O, ju lumët, ju lumët. Kjo është. Do me thonë se arsimtari i mirë edhe nëzitë nëzëndësit që ta zgjedhin profesionin dhe ta duan. Edhe puna jote po shifet, mu po vjen shumë mirë që jeni pjesë e bota jonë dhe po e shfaqim këtë program sot këtu edhe para nxënësve, fëmijëve tjerë të cilët na shohin jo vetëm në Kosovë, në Shqipëri, Maqedoni dhe në diasporë gjithandej. Arsimtare? Kërdera? Po ta mune dy arsimtare. A kishe me ndu që këtë kërë tashë ndrësh në një kërë profesionalë? Me që të gjithë dëshirojnë të ardhmen me omar me muzikë, dhe pse ju, jashtë të shkollës me pas një kërë? Aktualisht, vetëm brenda shkollit e kemi kurin e shkollës, por nuk i dihet në të ardhmen, ndoshta edhe do të vazhdojmë edhe në atë formë. Kush po i bën përzgjedhjen e këngëve? Vetëm ti apo po i dëgjon preferencat e nxënësve? Njëherë për njëherë të gjitha janë këngë të cilat unë i përzgjedh, por që në të ardhmen do të kemi edhe këngë të cilat do të propozohen nga nxënësit dhe do t'i këndojmë së bashku. Unë po du me ju pyet nxënës, tash po ja në shkaloj arsimtare. Cila është muzika juaj e preferuar? Për shembull, ty, çka të pëlqen? Muzika ime preferuar është Moje Bukur Amore. A, po me ndaj kështu që e ndëgjan për ditë shmëri. Me për ditë shmëri... Cëllat kanë gëjtë dëgjan më shumë? Shqip anglisht? Shqip. Kusht pëlqen? Dorota Dora. A kështë pas dëshirë me këndu një këngë Dorota Dora, shtu me karë?
A keni provu ndonjëherë me bën ndonjë improvizim apo antarme jo, me body shot? Antarme besojmë që po, por aktualisht jo. Sepse unë e di se të gjithë dhe ju pëlqejnë edhe zhanri po, modern. Po, po unë e kam shtyqe ma shumë të vazhdojnë ka muzika po, klasike. Po, patjetër, sepse shkolla është ajo që na mëson dhe na edukon me muzikën, mirë po ndonjëherë duhet i ikim nga paka po, edhe asajna se që kvarë është. Në fakt, e kemi qërshorin, e kemi datë një qërshor që është dita ndërkombëtare fëmijëve, edhe na atë ditë shpresoj dhe besoj që do t'ju plotësojnë gjitha dëshirat, qoftë nga këngët apo edhe tjera pika. Cilën këngë dhe një me marrë tash? Në qërshor? Më së dhamë dhe një këngë rap. Mirë, duhet t'a gjithë një bëdhe ju në dënja preferencë në juaj muzikore, sepse muzika është për të gjithë. Jo, vetëm e një zhanëri. Atëherë, unë po vazhdoj me Elirus Kena. Ne do të vazhdoj me këngën në banka shkollore. Këngët e ju, ja. Falim dirit. Këngët në banka shkollore? Në banka shkollore. Është këngë korqore? Po. Një këngë shumë e mirë, e doshur. Të doshur për mi, keni mundësi të ndëgjoni një këngë të vjetër, që deri tani s'keni pas mundësi me ndëgju, se ju së ndëgjoni zakonisht shumë muzikë të tillë. Atëherë s'kena është dhe ju e arsimtare. Falim dirit. Să zem la leam tu mi
kam këngë shumë të mira, shqipe dhe njëra ishte në gjuhën italiane, Bella Ciao. Arsimtore, çfarë do të na thuash? Nuk unë kam bete edhe shumë për me folë. Faleminderit shumë Lerina për mundësinë dhe hapësiren që të vim bashkë me nxënësit dhe të prezantojmë punën ishte tonë. Ishte kënaqësia jonë edhe stopit, ne o argëtuam mjaftushëm, po do këshëm pas dëshirë që edhe pika tjera të najselni këto balzime, të ato kanë solistike që i bëni dhe gjithë shka, qëfar kanë dëshirë në zëndësit ndë njëherë dhe ndë një kanë gartu, sepse jo. Pa tjetër që po, në vazhdim do t'jemi në kontakt dhe pa tjetër që do t'i silim prapë. Falim deri qëmë. Unë e shaf këtu një nëzëndësë, përshëndetje. Përshëndetje. Si quhesh? Edita Sulejmani. Edita, ishte kënaqësi që këndove dhe ishe pjesë e korit këtu. Çfarë do të na thuash? Thjesht faleminderit për mundësinë që na keni për më ardhë këtu në emision edhe të ishte më prezentu pak vitën. Aha, mirë shumë. Ti dëshiron të ardhme me u marrë me muzikë apo si hobi do? Me muzikë. Mirë shumë. Shumë kam kënaqësinë që emisioni Bota Jonë një ofron në hapësirë të gjithëve me marë pjesë këto. Edhe unë shumë jam e lumtur që ti sot erdhe këtu dhe po atë dëshirën e prezentu veten para fëmijëve. Fëmijë të dashur, edhe ju mund të jeni pjesë e emisionit Bota Jonë, na shkruani në Instagram, DTV Bota Jonë, dhe pa tjetër që talenti juaj do të shfaqet në këtë skenë. Faleminderit shumë, e dashur, diçka kema ti për me shtu? Jo. Arsimtore, edhe ne të faleminderojmë edhe njëherë që na i sjellë këtu këta talent të jashtëzakonshëm të muzikës. Si u ndjet ju sot? Shumë mirë. Ju falenderoj shumë të gjithëve. Gjithashtu faleminderit Arsimtore. Atëherë, të dashur fëmijë, neve na kanë mbetur edhe pjesa tjetër e emisionit. Cila pjesë? Kush ka mungu që dy javë? Tin! Hajde, të pjesa kreativitet. Përshëndetje, përshëndetje, sa na keni munguar. Mirë se ju gjetëm, fillimisht. Mirë se na ardhë përsëri. Një briqi ariu. Përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë ke menduar sot të punosh? Sot ka marrë një boçpishe. Boçpishe. Me të cilin mundeni me punu shumë gjana. Duke fillu nga kafshë të ndryshme. Iriqi, kërmili dhe shumë tjera. Kam kureshtin që do të bështë. Une sot do të apunoj një lule, për ndryshe këto përdorën dhe për dekorime në shpe, në vazët të ndryshme, në gjyrë rosën. Na si fmi kemi mbledhë shumë. Po sot fmi të po thojnë që nuk ka pishë. Ka po thojnë që ka. Kështu që Vlerin, unë do të apunoj një lule, në fakt dy lule, nga një bëjsh do t'i bëj dy lule. Hajte. Pjesës e sipërme dhe pjesës e pashtme. Okej. Qka na duhet është vetëm me thy, me nda buqin për gjysme. Me gërshër. Këdhe mishë do të heki një pjesë që të kemë më letë me da. Harua me të regu që na nevojitën dhe temperat. Brusha. Tempera me një qyrat. Po. Dhe rinë të kemi mungu. Po, në kemi ngu me që thatë ke qenë prezent me video. Dhe nuk i kemi nguar fëmijëve ande ekranit, përveç se neve në studio që në kemi ngu këto. A ka nevoj për ndim? Pak fuqi për me thy. A mundesh me gërshër? Me gërshër është ma problematike, po do ta bëj. Një brishi. Me bririn tëndë. Jo se do e lëndërshë pëstaj. Wow! Që ka vështirë! E ke provuar në të një herë? E kam provuar. Dhe me fanë kjo që nga boqë është shumë e troshqin ka. Por, ma e pjekur, sigurisht është.
Shumë është e çuditshme Blerina, unë këto boqa i kam bledhur të mbyllura. Dhe ndërkohë janë hapur vetë. Nuk e kam di, deri sa se kam pa vetë me sy. Unë i kam bledhur të mbyllura dhe janë hapur vetë. Besoj që tash ndoshta kemi mundësi me... E, qa! Nëse nuk do të prishë. Besoj që nuk do të prishët. A mundemi me provo me gërshë? Me gërshë është pak e trosh, nështë të ndimon harisi. Regjia ka mundësi me në ndimu. Kujdes duart, jo. Nëjse. A di që po bojmë Blerin? Cilin nga ju do në ndimoni? Na nevojitët një fuqi botës ma shkullore. E, lojmë, një cështë problem, e bëjnë dy pjesët. Në rregull. Pjesën e sipër me veç e bëjnë një lule tjetër, dhe pjesën e poshtë me një lule tjetër, mas të pa mundësis për me e thy, në boqin. Atër, maja e boqit, hekët, pa, dhe në gjyrosët brendësia e saj. Me, cilat në gjyron. Brendësia zakonisht e lullës është e verdhë. Atëherë, mund është një pjesë të verdhë, unë e mundëm pjesën me të gjotë, se kemi brusha, Blerina. Me të ndimu? Po, pjesë e mesme, shkon me të verdhë. Kjo pjesë e këto? Po, nërsa pjesë tjera, atëherë, talet. Unë po provoj me bo këtë pjesën e mesme. Të ndimu edhe këto tjera të me i bo? Umre. Me gjithë se brushën e kam... Ska lidhje. Në gjyrë tjetër. Êshtë knatësi me e ly. Sa në nëvitët ko me e lanë për me utirë. Gjyra tempera zakonisht tjera në shpejt, nuk janë gjyra që... Marin ko për me utirë. Marin ko për me utirë. Që është diçka që bëtë shumë shpejt. E për çfarë mund të përdorim pastaj këtë skukurem, ti themi këtë dekor? Ky dekor përdoret për dhoma, për punime, por çfarë unë kam bërë është që kam vendosur rreth pas shyrës. Ja, me këto. Unja, njëra lule. Shumë mirë. Kja vendosim edhe pak një shyrë të verë. Ndësh. Është edhe thjesht interesant se të kalon koha duke ngjyrosë dhe luan me ngjyra. Kjo është njëra ndër lulën. Ta shofi kamera. Se si e bënëm. Është relaksuese, Blerina. Tani do ngjyrosëm edhe pjesën mbrapa. Vëlla, si se kom bërë mirë. Do e bëjmë. Një lule tjetër. Ta shikëtejmë në pjesën tjetër, mbrapa. Kështu. Eh, këtu më interesant se qëfarë dhe të bashkë. E njëta, po dhe një lule jo shumë e hapur. Në mesit dhe të shkanë i verëzi sëse. Dhe pjesën tjetër dhe ta bëjmë këtë rast të pembe, pas i veç djollëcën e përdarë. Kujdes, po i e. Jep tinas. Unë do shmefshi brushën në pavlon Blerin. Pasi që u iskemi. Mirësht. Beja, asë që tjetër. Shumë e tjerë vetëm gjyrosën. Kjo është një punim shumë i letë, të cilën mund të bëjnë fëmijët e moshave të ndryshme. Duke filluar nga fëmijët e moshës 4 vjeqare. Para shkollorët e vërtet është. 5 vjeqare. Pastaj, shkollorët. Dhe ne të mbajtë pse ju të dekorojmë diçka të ndrejqim. Për tjetër edhe është të jetë relaksu. Shumë. Shkak që është ngjyrat. Unë besoj që të punimi dorës është relaksim. Të një pramverë, kemi nevoj me shumë për punimet e tila. Si do mos të luleve. Mund t'i bëjmë edhe në natyrë. Po t'pëlqen lulja, Blerin? Më pëlqen.
tani ta. Ta shofi kamera nga afër. Dy në një janë lulet. Dy në një, sepse nuk arritëm ta ndajmë në mes këtë boqë. Shikoj edhe pjesën tjetër. Mua më tepër më pëlqen kjo me ngjyrë vjollëse, sepse me ngjyrën pembe. Kam marrë një formë pak më ndryshe. E lëm me u tërë dhe pastaj mund të ndojmë në mes. Po, dhe nëse dani me vendosë në pasqyre si që të regova që unë e kam bërë... Në ndoj një vazo mund të bani me ngjyrat të tila të ndryshme. Po, me ngjyrat të silikonit gjithmonë. Edhe shumë mirë do të dalim. Atëherë të dashur fëmijë, ne e shfrytëzojmë kreativitetin e Tinës atë për ju, mund të përdojnë edhe jo të bani lullet të tila. Ne ju falenderojmë që ishit me ne edhe këtë javë, falenderojmë edhe shkollën Zain El Hajdini që është pjesë e emisionit Bota Jonë. Do të shihemi përsëri javën e ardhshme. Miru pafshim! Miru pafshim!